Und in diese Bahn kommen wir vor. Das ist kein Interesse. Die Bahn hat mir tut vor. Das ist ein Priest, das sagt er. Kuj mi ju tuta? Po, Izraelit mi ju tuta dhe të fortit, mi ju tuta është normale, nuk është normale se ai bokserit të thahund. Pra është problemi, ti du të me mëndu që Izraeli konsideruar si një shteti fort. Edhe në nuk e konsideruar Izraeli si një shteti dop. Por nuk mund me kje naja e barabart me njësin e so shtetet tjera. Për arsye se unë Izraeli në shodhen këtu, o shteti fort, banë me komet fortin, në basë mësë mi aprish fort fortit, por nuk më mëre që duhet me dasht fortin, adi, se në motë, gjithë heri fortin nuk e ka drejt, po i fortin e ka fuqin. E fuqia edhe realitetit, shambull, të Izraeli, që ka shohon edhe të shqiptarë dhe të një hebret, të një Izraelit, a i ka qenë popull i përsukutum, ka qenë popull i shtypt, popull që holokausti i ka djek në fura. Dhe më këtu se anë e këtu. E tash prej një popullit të vujtën, të popull që ka vujtë shumë luftën e dytë botënore. Më këtu tash më po vetë mazlum, më po vetë zulumqar, edhe më smithu që i e zulumqar, që tonë nuk e pranaj të shumë intelektual, të shumë njërës të fesë, të shumë njërës të politikës. Pra është problemi pej 1967, Izraeli ban zulum në Palestines. Në vitin 1967, në thashtë, jam politikan, as jam historian, kur është nda Jerusalemi në dy pjesë, i lindori edhe përëndimori. Lindori është i palestinezve, përëndimori është i Izraelitve. Pra edhe në gjallë të shtatën u mëndosh që Palestina mundon në dy pjesë, se në edina ku kanë qenë jahudit, ku kanë qenë hebrejet, në për Evropë, në për Rusije, në për Amerikë, këtë botën. Më në fund gjallë të shtatën u bënë, në 48-ën, u bënë i shtetë, u nda për gjystë. Izraeli me Palestinën, tokat e Palestinës, edhe tash nuk dhe me thonë, bota u morvesh që ato me ku dy shtete. Por dit ku kanë qenë kufit edhe qëfar furtë se ka Izraeli dhe që shilun për dit kufit, e tash, sa i përket me bartë ambasadën në Kosova, në Jerusalem, o kjo është një punë, një keqe dhe mëzdashme. Se po thëtë Amerika dhe nësë kemi nevoj me u më prish me një shtetë i cili nga kanë dimu me u bo shtetë. Pra, kjo është e keqe e domëzdoshme, por duhet mirë mi morë sanet mi motë pak ma ftoftë, unë mendojnë, na si shqiptarë, edhe si politikanë, edhe si intelektualë, më spejpor sanet në aspektin e emocioneve. Se disa për shambull e shuajnë Izraelin shumë naltë, disa e shuajnë si zulumqare, si shteti poshtere, populli poshtere, pra nuk gëzujnë anë këtuze, na duhet me morë ftoftë, interesi i Kosovës është me bomisat. Une jam i thari asoj që edhe Rusin, edhe Kinën, edhe me mujtë krejt me morë me të mirë, se na po kemi nevoj për njovje edhe me njohë si shteti ri i Kosovës. Pra asë nuk, po kur pëndo për shamë një njohë e një shteti të Afrikës, dikonës, pe balaf kush vërta të rëpu. Po ti edhe për atë kohë kërki nevojë.